Kryetarja e LSI-s Monika Kryemadhi u shpreh nga Shkodra se Shqipëria është pozicionuar në hartën e zezë të vendeve që mund t'ju rikthehet viza për shkak të trafikut dhe kriminalitetit që po zhvillohet dita ditës. Ajo tha se qeveria aktuale e vendit ka ardhur në pushtet vetëm në saj të bandave kriminale. Kryemadhi e cilsoi vendimin e lëvizjes socialiste për integrim për të dalë në opozitë të domosdoshme, pasi sipas saj LSI nuk mund të bëhej bashkëfajtore me grupet kriminale të kryeministrit Edi Rama. Theksoj që Lëvizja Socialiste për Integrim mbas zgjedhjeve të 25 qershorit të 2017-s nuk kishte më mënyrë tjetër por vetëm një qëndrim të saj, i cili ishte pozicionimi i saj në opozitë. Të dalurit në opozitë mund të ishte një lloj, mund të themi, zhgënjimi për një grup të saktuar njerëzish, të cilët mund të kenë qenë dhe kosto për shpatullat e Lëvizjes Socialiste për Integrim, por ishte domosdoshme dalja e Lëvizjes Socialiste për Integrim në opozitë. Pse ishte e domosdoshme? Ishte e domosdoshme sepse ose ne do të bëheshim palë me qytetarët për të luftuar varfërinë, për t'u dhënë shanse dhe mundësi shqiptarëve dhe brezit të ri për të jetuar si europian në vendin e tyre europian, ose për t'u bërë pjesë dhe bashkëfajtor me grupet kriminale të Edi Ramës që sot drejtojnë Shqipërinë. Kemi dëgjuar shprehjet vulgare të kryeministrit që i dëgjonim në përmitingje apo në përtakime me tutat e tij të sportit dhe me brekushet e tij ku thonte që tepsia, kazani, garuzhdja, shushunja të tjera me radhë. Dhe në fakt, sot ai ka shansin që t'i ketë gjitha vetë, dhe kazanin, edhe çorbën, edhe tepsin, edhe byrekun, edhe garuzhdën dhe shushunja. Dhe tregoi që kontributi i LSI-s në qeverisjen e kaluar ka qenë jashtëzakonisht i madh. Ka qenë një qeverisje e cila me kushtet e vështira në cilat ajo drejtonte, ministrat e LSI-s kanë qenë njerëzit të cilët kanë bërë më shumë se kushdo tjetër, edhe pse kryeministri me vendimet që merrte i sabotonte punën e tyre. Kryetarja e LSI-s theksoi se Lëvizja Socialiste për Integrim do të bëjë çështë e mundur që Rama të rrëzohet, pasi sipas saj gjendja aktuale e vendit demonstron se Ramës nuk i intereson që vendi të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, duke akuzuar për lidhje të ngushtë me oligarkët. Kryemadhi u shpreh se Rama duhet të rrëzohet sa më parë, si me votë ashtu dhe me protestë. Ndërkohë në fjalën e tij përpara të pranishmëve, deputeti Agron Çela tha se pavarësisht momenteve të vështira, Shkodra është përherë qyteti ndryshimeve të mëlla. Sot kena fillu fushatën, për mua duket shumë afër 30 qershori, nuk ka larg, kështu që ne jemi të ndalur të organizojmë. Ne jemi mësuar me kënd fitimtar, siç nga fusharësi, Puka, Vodesi, Marcia Malle edhe Shkodra, ne kena pas fitore edhe do shkojmë drejt fitoreve, e di mirë se ne jemi të bashkuar. Ne jemi të bashkuar edhe jena një. Ne punojmë për qytetarët, jena të hapun, jena njerëz që kena edhe dhimbje shpirtënore, por njëkohësisht bëjmë punë shumë, se kena Sajmirën, se kena Bebin, kena Gjovalinin, kena shumë tjerë, kena Sutkin Mërcit Male, kena shumë tjerë që cilët punojnë pa u lodhë, punojnë me përkushtim.